Falenderoj Allahun, jetën tuaj nuk e kam lakmi, me burrat tuaj jam hidhëruar sepse punuan punë të keqe dhe kanë fituar hidhërimin e Allahut. Hilafetin dhe fedekun e morën, dhe kjo do të jetë shkak për të poshtëruar. Në kokë i vinin lloj-lloj mendimesh. Me uzurpimin e padrejtë të hilafetit të Hazreti Imam Aliut, pasojat do të vazhdojnë deri në ditën e gjykimit. Ku mbetën porositë e të dërguarit të Allahut për Hazreti Fatimen salamullahu aleha? Ajo shumë shpejt mund të shpëtojë nga padrejtësitë, duke pritur premtimin e babait. Po fëmijët, Hasani, Hyseni, Zejnepi dhe Ummu Kulthumi, në çfarë situate po i linte? Ajo loton për mundimet që do t'i vinë Hazreti Imam Aliut a.s. Po afroaj koha e premtimit. Ajo thret Esman që ta pastroj dhe t'i vesh robat që nuk i kishte veshur që nga koha e vdekjes e babait të vet. I thot asaj që të vendos shtratin në mes të dhomës dhe me qetësi i tha: Esma, Gjebraili i ka sjell një qefin nga parajsa profetit sallallahu aleyhi ve alihi, në agonin e vdekjes të ti. Ai, pasi e mbajti sasin për veten e ti, tjetrën e la për mua dhe për Aliun aleyhi selam. Sill ma mua të marrë pjesën time dhe pjesën e Aliut aleyhi selam ta lë ta ruash ti. Pastaj, dal nga dal, ju afrua shtratit, u kthye nga qabja dhe priste. Hazreti Imam Aliu alaihi salam rrinte mbi astik dhe qante. Në këtë moment, erdhën Hasani dhe Hyseini. Ai i doli përpara dhe i tha që të shkojnë tek varri i profet Muhammedit sallallahu aleyhi ve alihi dhe të luten për nënën e tyre. Pas pak, Hazreti Fatimja selamullahu aleyha hapi syt dhe i tha Hazreti Imam Aliut aleyhi selam: O, Ali, mos qaj për dëgjo porosin time. Të më falësh në qovë se ndonjëherë jam sjell jashtë edukatës time. Ti duash dhe të ndërhysh për fëmijet se që nga dita e sotme ata do të jenë jetim. Të më varrosësh natën dhe të mos kursesh vizitat në varrin tim dhe mos haro të më kujtosh me lutjet e tua. Hazreti Imam Aliu alaihi salam, pasi pranoi porosit, i thot Hazreti Fatime selamullahu aleiha që dhe ajo të pranoi tri porosit të ti. Oh, Fatime, në qovë se kam bërë ndonjë gabim kundrejt teje, të ankohesh tek i dërguari i Zotit. Jepi të falet e mia të dërguarit të Zotit, ti të regoj shati knajsin tënde kundrejt meje. Në momentin që Hazreti Fatimja selamullahu aleyha po pranon të porosin e Hazreti Imam Aliut aleyhi selam, nga jasht u dëgjuan të qarat. Hazreti Imam Aliu aleyhi selam doli tek porta dhe pa Hasanin dhe Hyseinin që po vinin duke thënë: Ah, moj nona jon, dhe ju drejtuan babait të tyre duke i thënë: O port e dituris profetike, në kohën që ishim tek varri i profet Muhammedit sallallahu aleyhi ve alihi, dëgjuam një zë, erdhën jetimët. Dhe nga varri i profet Muhammedit sallallahu aleyhi ve alihi, na erdhi një zë që tha: Shkoni dhe takohuni me nënën tuaj, për t'i dhënë lamtumirën e fundit, sepse shumë shpejt do të kalojë në botën e përtejshme, dhe po e presin Ibrahimi Halilullah, Musai Qelimullah, Isai Ruhullah dhe të gjithë shpirtnat e shenjt. Pastaj u afruan pra nënës së tyre. Hazreti Fatimja selamullahu aleha qeli syt dhe fillon ndarjen.
përqafon fëmijët, përqafon Imam Hasanin, Imam Hysejnin, Zejnepin, Umu Kulthum. Është momenti i ndarjes me Hazreti Imam Aliun a.s. Sa vështirësi. Pikullimi ushtua në shtëpinë e Hazreti Imam Aliut a.s. Ai qëndronte vetëm me fëmijët e tij. Fatimia kishte kërkuar prej Aliut a.s. që ta varroste natën në fshehtësi për të mos marrë pjesë në varrimin e saj ata që i bën padrejtësi. Medina është e qetë. Të gjithë muslimanët flenë. Qetësinë e natës e prishin vetëm përshpëritjet e Hazreti Imam Aliut a.s. Për shëndetjet e mia o pejgamberi i Zotit, për ty, prej meje dhe prej vajzës tënde që pushon pranë teje dhe që mezi priste që të të bashkëngjitej. Vajza jote do të tregojë për ngjarjet në këtë botë. Për shëndetjet e mia për ju të dy. Pyete që me përpikmëri të tregoj atë që ka parë mbas teje. Ai e ndjen se është në vetmi. Ç'duhet bër? Të vazhdoj të qëndroj apo të kthehet në shtëpi? Ai i thot Hazreti Fatime selamullahu aleha. O Fatime, nëse largohem, kjo nuk nën kupton se unë nuk dëshiroj të qëndroj afër teje. Por, presin fëmijët, pret e vërteta, presin përgjësit dhe misioni i vështirë, pret përgjigje e armja, kur njerëzit do të pyesin, pse Fatimia ka kërkuar të varroset natën?